shken starat kanë raportuar rastin e veçantë të një rose misku australiane që mësoi të thoshte ti kok budalaj me shumë mundësi nga një ish kujdestar. Hulumtimi i botuar në një numër të veçantë të revistës Philosophical Transactions of the Royal Society of London B demonstron praninë e mësimit vokal të avancuar në specjet endemike të rosës së miskut në Australi në një nivel të krahasueshëm me atë të zogjve këngëtar dhe papagajve. Dhe mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Sipas shkencëtarëve, duke përfshirë Karel ten Keijt nga Universiteti Leiden në Holland, shfaqja e pavarur e këtij tipari në rosat e miskut mund të ofrojë mundësi për analiza krahasuese të mekanizmit dhe funksionit të mësimit vokal midis zogjve të ndryshëm, duke hedhur më shumë dritë mbi evolucionin e tiparit tek njerëzit. Në hulumtim, shkencëtarët bën të ditur se rosa u rriti nga një vezë e freskët në rezervatin natyror Tinbimbilla në jug, perëndim të kryeqytetit të Australisë, Canberra, në vitin 1983.